Përfundoi në mënyrë as pak të bukur ndeshja e parë e sezonit në Berat, aty ku Tirana fitoi 1-0 ndaj Tomorit Vendas. Edhe pse nisi në mënyrë festive pas bërshëllimit së fundit gjyqtarit Sino, shpërtheu një zëng mes lojtarëve të dyja skuadrave, ndërsa gjendja u bë edhe më e keqe kur tifozët në tribunën kryesore nisën të hidhin një breshëri shishës plastike dhe sendë të tjera në fush. Si në shumicën e rasteve jashtë kryeqytetit, policia nuk janë në gjendje të ndalonte tifozët vendas. Sa i përket takimit, Tirana luajtë duke pasur në stol zëvendës trajnerin Bulku, pasi Rubi Sanchez nuk lejohej të ishte aty, për shkak se nuk ka firmosur ende kontratën me klubin. Diçka interesante edhe nga grupimi Tirana Fanatics, siç e shikoni edhe nga parulla e shpalosur në stadium, shkruajtur në dialekt jena me pushime. Gjithsesi lojtarët në fush nuk ishin krejtësisht me pushime dhe raste pati në dyja portat, si fillimisht ai Morinës dhe më pas ai kapitenit Tomorit Mile. Në minutën e 30, Tirana fitoi një penalti e cila edhe vendosi fatin e ndeshjes. Një minutë më pas, Lodi Anduro ekzekutoi me qafëtoci nga 11 metra, duke kaluar bardhë blut në epërsi. Deri në fund pjesës parë pati dhe raste të tjera për të dyja skuadrat, por jo ndryshim rezultati. Edhe në pjesën e dytë asgjë nuk lëvizin tabelën e golave, vendon se Mile pati dy herë mundësi të barazonte, duke gabuar në dyja rastet, por herën e dytë i ndalur edhe nga portieri Leon Lika. Në dy ndeshjet e tjera të javës parë Superligës pati barazime të njëjtë, 1-1. Në Laç Besaja doli të merrte një pikë, ndonse psoi gol shumë shpejt pas penaltisë së Vucajt. Brenda pjesës parë ishte Mihani që barazoi rezultatin për kavajësit e trajnerit Daja. Në Fier Kastrioti gjithashtu mori një pikë të rëndësishme, 1-1 ndaj Apolonisë. Edhe këtu vendosi shënuan të parët me anë të Ribajt, por Sekseni barazoi pa kaluar mirë çelëkor e lojë.